Mbrëmjen e kësaj të mërkure në orën 18 është të bërë promovimi librit poetik The Square, Katrori, nga autori pokratecar Andy Costa. Ky vjen si votim i radhës në gjuhën angleze i zotit Costa, i cili gjendet elektronikisht në shitje në platformën Amazon. Të pranishëm në këtë ceremoni kanë qenë autoritetet dhe intelektual pokratecar, të cilët kanë vlerësuar vëllimin e radhës së pokratecarit Andy Costa. Prezente në këtë ceremoni, që zgjati për rreth një orë, kanë qenë kreu i bashkisë pokratecë Ilir Xhakolli, kreu i këshillit bashkiak Sotir Aqmangëri, nënkryetare e bashkisën Telagusho, drejtuesi i qendrës kulturore Erit Ankamolli dhe një sër figura të njohura pogradecare. Moderimi i aktivitetit është kryer nga Lori Dela Beqari dhe Dorian Leka. Në këtë mbrëmje të promovimit The Square Katrori nuk kanë munguar interpretimet e poezive në melodinë e fisharmonikës, ndërkohë që edhe analiza letrare është kryer nga personalitetet të letërsisë pogradecare. Shumë faleminderit që vjen me një votim. Sepse ndër ne ka dhe nga ata që shkruhet, dhe nuk e marrë një guximi furt të dalin në dritë, apo ka edhe nga ata që nuk e kanë gjetur guximin ta testojnë atë që shkruhet, sepse ky është vetë test. Që në test që ti zgjedh të dalësh nga kuriç në kuptimin spiritual dhe për publikun, edhe jo vetëm po gradecar tashmë ndërkombëtar. Po faleminderit që vjen në një votim të ri. Në detajet e librit që si thuaç formësojnë personalitetin e autorit, po ndryhnë me gjëra si thuaç gati kozmetike të vogla, kështu që ato nuk e ndryshuan formatin e poezisë të Andit, të zgjatnin, të shkurtonin, të prisnin, por më tepër si thuaç shërbyen për disa gjëra të cilat ai donte të ishin më afër bashkëkohorës. Një pjesë e poezive sigurisht që duan një kohë të gjatë për të përtypur, për të lexuar, rilexuar. Aty është Andi, po unë mendoj që ky libër i ka bërë mirë Andit, duke folur prapë në mënyrë teknike. E para një unë Katrorin quaj, dhe më thënë, një së pari burke me trashe. Okay. Që në kupton, jam ullur diku në një autostradë, ditës time. Dhe duke qenë tridimensional si gjithë të cili për nishë, nuk ka rojë të shonë e shkuara, nuk ka rojë që të sfidojmë nga, ma më përqinë sfidat, mi duha sfidat. Bile kur nuk ka sfidë, kërë sfidën. Me gjithë të, kjo me mundësime që duke pasë mundësime të shkuarës dhe revizionës e armës, të përqëndrojnë, me shë që diqme kjo që këndohë. Në këtë kontekst, unë pashë do kjo duke ka në vitë shkuara prapa. Duke parë fotografitë të Meris, duke parë që tu ashtë dhe gjuar rëfenja tjela për e të mejë, por një të gjitha dojtë. Unë zjo arbitrarisht një figurë gjenetike që për mua është pa përsosmërisht e përsosur dhe përsosmërisht e pa përsosur.